sot ne jemi drejt inaugurimit të shkollës 6 mesatore. I cili do të presi plot 350 nxënës. Diçka interesante në këtë shkollë është që ka patur 318 nxënës dhe u shtuar numri nxënësve për shkak që kemi një shkollë më të re, më të bukur, më të mirë, më të fortë antisizmike. Dhe më e madhe. Në ditët e para ishte një projekt me 9 klasa, por duke parë numrin në rritje të nxënësve të cilët do të frekuentonin mësimin në shkollën 6 mesatori, bashkë me Fondin Qytetar të Zhvillimit dhe Ministrinë e Rindërtimit, ne ndryshuam projektin që bën 13 klasa. Kjo shkollë sot ka 13 klasa, 3 laboratore, kimie, fizike, biologjie, një sallë multifunksionale që shërben shkollën, palestra dhe çdo gjë që duhet një shkollë sipas standardeve të Bashkimit Evropian. Dhe ndërtimi i kësaj shkolle është bërë sipas Eurocode 8. Kemi një bibliotekë me shumë tipë, shumë libra, e kemi duhet e një gjithë paratekë basë të vetë të një bibliotekë. Po, po, kemi pas në banë, ndërkohë që kemi dhe libra të reja që kanë arë. Një dita. Ne aktualisht përbëm shumë projekte me mërësetin dhe të bashkisë, për në të statit për të dëgjit dhe me ambasadën Amerikanë dhe kemi më duhar dhe disa një për të rritë i dhe shto të umrimi një kështë nërin arën në kështë në bashkjak që ta monitorojnë dhe. Buhë. Për jetë një shkollë komunitarë dhe të Ne kemi kryuar një grup vullnetarësh për 123 zonë komuniste në bashkinë Shijakut, që ti shërben fatkeqësive natyrore, probleme më të ndryshme që ne kemi në bashkinë Shijakut. Dhe grupi optativ, klasa të ndryshme, klasa me të gjitha parametra, me të gjithë kushte. Një dita. Mirë. Besoj jo një shumë mirë se që i të rrë. Ajo të duhet sistë të mërë, të përë një pak në kohë dhe të brapa, e ka për e i këtë dhe firma gati, nga më vjetë të dhe të të më shëshkuse, në tonë të qenqës, në kjitha, në të rejtë të rejtë, në tajnë në përë në mështë, në të diskuar të në kohë, në kjitha kushtet, Voma teknike me të gjithë parametrat, me kalkarjen, me funksionim, me të gjitha. Për kalkarjen, për voma teknike, për kalkarjen, me të gjithë në nëmë të rënda. Êshtë funksionale, është palestra të stajë. Hajde, hajde, hajde. Qa të obje shumë, hajde? Kjo është voleboli. Kjo është voleboli, me e një voleboli. Pikë. I kërëzën dhe është kampion. Pa vaqë të atë vëse pa më të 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 më Në gjithë më njëta vendosin dhe vëllimit. E kemi, do të vendosin. Po ku do vendosin dhe vëllimit? E në polja, kërë që përë të tjetë arë, që janë që në përshme që këto vendosin. A, i keni... Po, gati, po, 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 le, po. Keni përë, po, gati. Po, dini në vendosin për se përë. Thank you.
gjë është shumë bukur. Këto shkolla janë bërë me cilësi shumë të mirë. Kanë cilësi shumë të lartë në ndërtimi dhe janë perfekte. Dhe janë parashikuar si qendra komunitare dhe për aktivitete të tjera jashtë shkollore për komunitet. Janë super perfekte. Këtë pjesën e librimit e këto i kemi parë shumë bukur. Edhe nga mbrapa dhe nga pse është në fund të kohës si para të programit apo të parë shkolla. Tak zoni shkollën, tak zoni. Bravo. Faleminderit.